Tonat organizimi ma bu. Se ki i den shumë mina. Pash si në ndrë kam duke. Faleminderit për njerë vlasë. Ide unë ja. Bravo. Kam bëtë së më mbaj. A, këzuar! Po. Qysh kalove më imbrom dit lindjet Lisit? Qa pëm vetë mu? Nita e kishit do fotografi në Facebook. Jo më dek të kesh kër i kum pa. Kishim do alë që si të pita, krejt. Thank you.